Të ndëruar shikues e dëgjues, përshëndetje, mirë se takohemi edhe sonte këtë të premtë në Z Podcast. Sonte në podcastin e radhës do të flasim me profesorin Fetih Mediu, i cili do të shpalos për ne shumë gjëra. Me ne në studio, profesor doktor Fetih Mediu. Profesor, mirë se vjen. Mirë se vjen. Për ndryshe profesorin, kemi pedagog dhe i cili viteve të fundit ka festuar edhe 80 vjetorin e lindjes, është autorin mbi 40 veprave, shkrues, autor i disa artikujve mbi 400 numra të tëra. Dhe ne e njohim më shumë edhe si përkthyes i parë i Kur'anit famular dhe pikrisht për këtë së pari do të ndalemi profesor, autor i parë i përkthimit të Kur'anit dhe hija e saj në Shqip. Në librin tuaj, në librin për ju që është shënuar në fakt, keni thënë që kjo ide lindi qysh duke qenë në medrese, si? Ashtu ka qenë. Ideja si ide, edhe më ndaj është dashur me ushqy atë iden, po përfundimisht, kur kam vendos që të merre me përkthimin e Kur'anit, ka qenë viti mbasi kam kry studimet. Qaty afër, qaty afër. Por ideja ka qenë qysh në shkollën e mesme. Në shkollën e mesme, qysh në medrese atë. Pse, pat nevojshme? Po, nxitja ishte kur përktheshim disa ajetet Kur'anit ne për temat konkrete për okay. Takajidit ose të fikut, ata sikur na nxitshin neve si të ri që ka mundësi duhet diet pak më shumë për ata. Është merit edhe profesorëve të medreses si po, sigurisht, sigurisht se ata natyrisht profesori kur e vënë theksin për mbi një temë, atë edhe nxënësit interesohen më shumë, më shumë për atë. Përshtypja e parë tash që mund ta përmendi unë është kur kemi përkthyer një ajet të Kur'anit që tokën e qiellin i kemi kriju edhe pa ata janë për ata që kanë mend ti ulil elbab a jem ka tërhek ma shumë se në Kur'an ka edhe elbab edhe ka taqilun, jaqilun e tjera po ajo si ma tjepër mu personalisht se i referohet gjërat që janë shumë të thella në Kur'an u referohet një gjematit edhe popullit masave gjëra por edhe atyre që din, biten Kur'an është një shprehje, që din të kuptojnë, din të logikojnë një farë mënyre, din të kuptojnë. Edhe ma dhe unë, parafërsisht në ata vitet e studimeve, e dyta që ka qenë që më kanë zitë, ka qenë edhe informata se Imam Vebi Ismaili e përkthen Kur'anin në gjuhën Shqipe në Amerikë, edhe unë vuna lidhje me Imam Vebi, unë vuna korespondencë, edhe korespondencë e kam vazhdu deri vonë sa ka qenë gjalla, e kam pas korespondencë edhe me shkrime, po edhe personale, ka qenë Prishtinë, Kosovë ka qenë dyherë, unë kur e pashë informatën se aja për këthen Kur'anin Shqip, pyetja e parë që ishte e jemja me ta, që deri ku ji edhe kur mund kryhet, i zhvillum disa biseda, i ka punu gjatë kohën në atë përkëthim, po kur unë e pash punën në viti 77-78, në që ta vitë, unë fillova intenzivisht të punën në përkëthim Kur'anit. Bile, 77-a mund të ke qenë vendimtarja, se dire atër unë adasht kjoj obligimet që i kam pas në taj fakultetet. Njerë kanë qenë studimet, më dhe i ka qenë magistratura, edhe natyrisht adasht krahas atyre studimeve me më, edhe ndo një punë tjetër, që të bëhet punë publike, që të mërish kushtin, të vazhdojsh statusin e asistentit, ose të ligjërusin në fakultet. Atër me Imam Vebiun, a i ka qenë në Prishtinë në 79-ën, vitin 79 ka qenë në Prishtinë, edhe a i mu më shgënjo me një informat që më dha që atëherë, edhe më shgënjo dhe më inkurajoj më ndej, se tha kështu. A e kështë e hupë dërshkrimin. Ka pas dy kopje, gjëra që vështirë të ashtë kuptohen, dhe dërshkrim, qka kishtë në... Pa, qka qenë, se maqina qka qitë, maqinë e shkrimi. Qfar në përbante në atë dërshkrim? A e ka hupë përkthimin e ka pas, përkthimin e Kur'anit. Edhe ka dalë në botën arabe të siguroj fond për ta botu. E ka humf kuferin me gjithë dërshkrim, edhe më nuk ka gjetaj. E dërshkrimin tjetër e ka përmend, edhe atë e ka pas me vete, dikun tjetër, atë mbrenda Shteteve të Bashkuara të Amerikës, a e ka qenë imam të trejtë. Atë dikush ja ka asin, ka ndalë me pushu, kuferi, është duk si kush e di qka ka, ka pas qatë dërshkimi ka pas, se letra, mund të këtë qenë të tash volumi letës, vash fra letra ashtë, duket e madhe ajo, edhe këçanta atë duk si luksoze, ja ka marrë dikush edhe atë, edhe ajmë unë 79-ën, definitivisht sa unë thë e kam hubë përkëthimin e Kur'anit, a i paraprakisht ka botu pjesë Kur'anit në revistën që e botohen të atje. Por jo tërsisht në një dhe? Jo tërsisht, ka vetëm disa fragmenta atje.
Edhe kur tha unë atë kam hub, edhe unë një farë mënyrë thashtash, ata shofim kështu, se edhe unë kisha fillu të bëj diqka. Të shofim, qka ke bëjnë ti dhe ku ke ardhë, qka të bëjnë unë, a mundem edhe unë që të bëjnë diqka ta krym atë punë. Se unë më nuk merem me atë punë, një mosha, dy angazhimet. Imam në vitin 70, din 80, ka qenë në Amerikë, vetëm imam Bibi Ismaili dhe Isa Hoxha më duket mu. Angazhime në Kretë Amerikën musliman si kanë qenë atëherë, se unë nuk kam kohë ma, edhe fuqin nuk kam, edhe kohën nuk kam, ti të thëtë të vazhdojsh, ku ka qenë, i tregovën parafërsisht, që shë kam fillu në atë punën time. Ti thëtë të vazhdojsh, unë thëtë do t'jem basteje, ku t'ket mundësi. Edhe kjo ka qenë ajo që unë të intensivisht në vitin 77, masi kisha kry do punë tjera, fillovat merem ma intensivisht, natyrisht kam pasaj obligime tjera. Se tash me thënë kam punu 7 vjetë vetëm përkëthimin e Kur'anit nuk është reale. Se ka qenë më shumë. Mund përkëthijet për 3-4 vjetë, për 5 vjetë mund përkëthijet. Pa tash kur kje dhe punë tjera, mu më kam marë 77-84. 77-84 bin aty, bin 7 vjetë. Tash sa i kam kushtu, kryesore mrede që sa i kohë, unë e kam përkëthij Kur'anin komplet edhe 85-në ka qenë pronë publike. Ka qenë pronë para lexuesit shqiptar, qka i ka pas ata rrugë, ka pas rrugë, mjaft ka pas rrugë, ka qenë situata si ka qenë, po ka pas edhe dashamë mirë, ka pas edhe njerëz që e kanë kuptu drejt edhe e kanë përkra, në mënyra të ndryshme, jo publikisht, se disponimi ka qenë, kush e din vitin 70, 80, din vitin 90, sistemi si sistem, ka qenë sistem anti-islam, edhe anti-Kur'an. Mirë po, unë nuk kam pas një pengesë të veçantë për ta përkësi Kur'anin. Edhe kur ka arë puna të botohet, edhe aty janë gjithë njerëz me disponim kështu vullnet mirë, që ja kanë përkra sigurojnë lejen e botimit, i kanë bërë dhe do punë tjera, i kanë bërë procedura që kanë qenë lektura, korektura, edhe redaktur Kur'anin, nuk ka redaktur, Kur'anin është Kur'an. Mirë po, i duhet gjua, kur e përkëthen, i duhet një shikim gjuhës i duhet. Këto i keni thënë edhe në libër është shënuar. Pra, nuk është përkthimi komentit Kur'anit. Po, është përkthim Kur'ani ky edhe jo i komentit. Jo i komentit. Nuk është koment, komente nuk ka, ashtu që unë jam përqendruar edhe është mjaftueshme gjuha shqipe për ta përkthyer, po, për të mos i hyrë në hak, po themi, po, në këtë gjuhë. Sikur gjuhët tjera të botës. Po. Bile, unë tash mund të jenë subjektive disa gjëra. Mund të jetë më shumë se disa gjuhë tjera ka mundësi ti përshtatet gjuha shqipe. Se a formu një paragjykim që gjuha shqipe e ka fundin të vogël fjalorit. Nuk e ka të vogël. Ka shi gjuhës Kur'anit i cilë përmban shumë sinonime për një fjalë. Jo vetëm ka është përballueshme. Mirë po thonë me anglishtën, me frençishtën, me gjermanishtën, e krahasojmë me këta. Thonë se kanë përkthyer se fundi aty është më i madh. Në krahasim me arabishtën qëndron njësojsi shqipja si gjermanishtja si anglishtja. Prandaj unë aty e kam hecat dilemë edhe tjerëve ja sugjeroj u tregoj thonë se gjuha shqipe nuk ka pengesë ta përkthejë jo vetëm Kur'anin, po Kur'ani është ai kulmi i atij, si më thon, i zhvillimit të gjuhës arabe. Sepse Kur'ani është edhe një çel që ka rrugë gjuhën arabe çita 15 shekull, mbas Kur'anit janë vënë këta temele. Mbas shekullit 7, shekullin 7 mbyllet shpallja e Kur'anit, shekullin e 8 është sintaksa e gjuhës arabe, e mbështetur në Kur'an edhe ka ardhur deri sot. Edhe aty nuk duhet me pas dilema, edhe tjetër që ka qenë që unë jam përmbajtë qasaj, atë që ndryj besnik përkëthimit Kur'anit, atë që ndryj besnik të abojt bukur Kur'anit, të abojt bukur përkëthimin, unë e kam vendosë fillim edhe që ndryj mbrapë qasaj. Unë e kam fliju bukurin e përkëthimit për saktësin e përkëthimit. Se ka tash ledzus ka të ndryshëm, unë kam ledzus që simpatizuin ma shumë kitë përkëthim, ka lexues që thotë jo, ai përkthimi tjetër ma ka pru më afër, ma ka thjeshtsu, ma ka zbukuru, e ka zbukuru, po unë për mendimin tim nuk jam. Ka pasur raste kur jeni gjendur përballë sfidave për përkthim. Një fjali të Kur'anit ta përkthejnë këtë formë apo këtë formë sepse të dyja më duken të sakta, shembull. Atë çështje ma ka zgjedh mu arabët i thon tefsir. Po në disiplinën e përkthimeve, teorisë përkthimeve nuk është tefsir. Është përkthim brenda gjuhës. Arabët kanë një mund të habut tefsiri, thonë. Po mund të habut tefsiri është përkthim.
i gjuhës Kur'an, i Kur'anit, tekstit Kur'anor, me disa cikrime, ose anash, ose në fund, gjuha e sot me qka i përshtatet. Unat e kam pas kryesor, ma ndë i kanë qenë fjallorët, që kur kam pas dyshim, si ta bëjmë ma mirë, e kam pas njërë, e kam pas atë mu të habut tefsirin. Aja është një përkëthim i Kur'anit me gjuhën e sot me arabe, ma ndë i kanë qenë fjallori, ma ndë i kanë qenë përkëthime. Unë nga përkëthime e tjera, kam pas mundësi që frizoj përkëthimin turqisht, edhe përkëthimin sërbisht, ta dy përkëthime i kam pas. Edhe më ka qillu ndë një herë, edhe anglisht, edhe anglisht, mund të kuptoj pak, sa me zbërthy që a qillova, a më marrë rallë më ka bënë vaki. Ma ka zhjetë problemin përkëthimi i gjuhës turke, i Kur'anit, edhe përkëthimi, në fillim ka qenë qaj përkëthimi arabisht, e që thash. Ma ndë i ka përkëthimi i gjuhës turke, ma ndë i ka dhe përkëthimi i gjuhës e përkërate. Unë kam pas dy përkëthime atëherë të gjuhës e përkërate. Tash janë 7-8-10 janë. Po atëherë ka pas vetëm dy përkëthime. Unë i kam shfrytzu të dy ata përkëthime. Tre kanë qenë në të vërtetë, po njënin më pak e kam shfrytzu, më kam dimu ta zbërthej. Edhe unë aty tash, unë jam në atë punën time, unë jam i kënaqur me çfarë që e kam bërë. Mund të ketë mundësi pak ndryshe të bëhet, po pak ndryshe me bën, humb saksinë, se mund të bëhet më bukur. Po unë kam fliju bukurinë për saksi, jam përmbajtë asaj. Ashtu kam shku edhe viti 85 e ka gjithë para në dur të lexuesit shqiptar Kur'anin komplet. Ashtu ajo tash. Ashtu historia e Kur'anit kjo. Janë mundu ta përkthejnë disa vite më parë dhe kanë bën punë më shumë se unë kanë bën punë. Për rezultat kanë pas më pak. Se kanë përkthyer tefsirin. Hafiz Ibrahim Dalliu ka përkthyer tefsirin. Hafiz Ali Korça gjithashtu thotë, po të dërshkrimin e ati, se ati nuk është publiku. Aj është dikun që ndështë a gjinë ju dikur. Sa i thot i ka 2000 faqe, thot i ka tefsiri Kur'anit. E ka shënu në bibliografinë a i të vetën, kur e ka dhënë një listë të botime vetë veta. A më thot, kjo kam betë në dërshkrim, i ka 2000 faqe. Ne e dim vetëm që ka botu. Në zonin e nalt ka botu disa pjesë, në kulturë islame nuk kam rindu këta fizile i korqa, po në zonin e nalt ka botu, qëtërse nuk ka të botume. Kanë bo një botim të veçan të thilbit Kur'anit, i thonë, thilbit Kur'anit, po edhaj nuk është një tem, një sure, nuk është komplet. Ashtu është përzgjedhje si e ka bo. Ajo është. Hafiz Ibrahim Dalliu ka 1500 faqe. 1500 faqe ka vetëm 7 sure, 8 përkësime. Edhe prandaj unë thash që e ka punu ma shumë se unë, por rezultati ka qenë me 7 sure, ajo 114 janë kretë. Et na faka, fati, i popullit shqiptar ka qenë ky. Interesimi, dëshira, vullneti shumë i madh ta kejet, edhe e ka pas në vitin 1985 e ka pas. Mas 85 të s'ka edhe përkëthime tjera, sot numërohen 2-13, unë për një 12 e kam saksu që janë 12 përkësisht të ndryshëm. Qartë. Profesor, keni arritur një mosh goxha të bukur, cilën mund ta shfrytëzojmë të na jepni ndonjë këshill, si e keni parë ju për gjatë këtyre viteve, ka traditë islame tek populli shqiptar, si janë gështuar këto të dyjat? Kanë histori gjatë ka populli shqiptar me çështjet islame, edhe si fe, edhe si kulturë. Mund zihet filli para shekullit 14, po ka qenë më i rrallë, kurse prej shekullit 14 e deri sot është ndërthur, është lidhë atë shumë qeshja e kulturës shqiptare me qeshjet islame, duke fillu nga Kurani, mandejt e fjalla pejgamberit, të hadithi, që hadithi është hadith, ne disa e shprehemi ka një thanje pejgamberi, pejgamberi nuk ka thanje, thanje që janë të mijat edhe të tuat, fjallët e pejgamberi janë hadith, fjallët e Kur'anit janë ajete, se këtu ka disa lëshime që unë i shof, kur flasin për Kur'an, thonë, është një citat i Kur'anit, që unë e trajtoj gabim, edhe kam shprej që është gabim. Nuk janë ato ajete për besimtarët, për jo besimtarin janë thënje ajete është ajete të kryusit. Citati mund të ketë 3 ajete, 4 ajete, mund të ketë kretë faqen citat, në që se citon, që të ashtë duket imësi, mirë për në fushën që duhet të meremi ne që jemi të qeshtjeve të islamë, si disiplinë islamë, duhet me qenë sakt.
ajeti Kur'anit e thash ajet, ai nuk përkthehet. Ka disa kuptime, po di kuptimi i Kur'anit është ajet. Okej. Fjalë e pejgamberit, çka do të thotë që është, që ata e kanë fiksuar me traditën, thonë traditë Muhamedit alayhis salam. Traditë Muhamedit alayhis salam është fjala ose pëlqimi e tjera. Mos e zgjasim shumë ato. Ajo tash e ke kulturë, se tash shqiptarët kanë fe islame edhe kulturë islame. Po pjesa e kulturës është rinë edhe në segmentet të jo popullatës islame. Mm-hmm. Popullat jo islame ka në rejonin shqiptar, që e ka marrë shumë segmente të kulturës islame i ka marrë. Kur nalësht e higjena, ka marrë shumë sende për kulturës islame i ka marrë. Mm-hmm. Se pastërtia ka dëpërtu, jo vetëm të shqiptarët, pastërtia islame ka dëpërtu në Evropë, edhe mandjas, ka dëpërtu në botë. Islame si kulturë, tash kjo pjesë e kulturës islame, mm-hmm. ka prun sapunin, ka prun peshkirin, ka prun do gjëna tjera, ka prun të ushqimi një pjesë ka prun. Edhe, naturisht, tash atë të përkasis islame, të shqipë të përkasisema, ka edhe segmente tjera që në matë thela në veprimet të ndryshme, në veshje, ka prun një farë pjesë që e kulturës që është në sjellje, mm-hmm. ka prun një pjesë të kulturës që është në respekt, që ka qenë edhe ashtë të shqiptarët, ashtë i frymë e islamit, mm-hmm. sepse pejgamberi ka thënë nanën duhet ma tepër se babën, kjo është një pjesë që nuk e dija gjendë që tërkund. Edhe të tjera, edhe të mosha, ma dhe ka thënë të plaku, të ndizjush plakun, edhe bilje ka tash aty përkëthimin e di, aje hadithi pejgamberi nuk kujtë të po thëtë kështu, ata që nuk kanë mëshirë ndaj fëmijëve, edhe ata që nuk kanë respekt ndaj pleqve, nuk janë tonit. Ky është një qes që i ka dhënë opinionit, i ka dhënë atë mesazh që me pleq të cilësh me kujdes. Me fëmijë do të kesh rahmet, mëshirë. Mm-hmm. E mendoj kjo është një besoj e quaj si mjaft transishme, një bosht. Ka dhe elemente tjera këto mësime fetare janë përvecuar, janë brumosur. Unë nuk dëshiroj shumë të shkojnë lakë se këngët populore, sa elemente e kje islamet i në këngët populore, mm-hmm. vetëm ata studius të folklore që janë studius mm-hmm. të mirë filt, edhe janë konstruktiv, janë objektiv, i dalojnë edhe i marrin. Qërit u duket si një loj, mm-hmm. se janë shprejhet të ndryshme që i përdurën në folklore, qëftë në këngë populore, qëftë në prozë populore, edhe kjo është pjesë e kulturës islamet. E ta në qëfë se dikush thot, unë kam kulturë islame, do të me pas njëherë fejen islame. Se tash edhe këtu dahet, bëhet një farë vijë. Mm-hmm. Thot, unë jam musliman, edhe kam kulturë islame, po në gjami s'mund shkoj edhe Ramazani s'mund e mbaj. Atëherë ti fejen nuk ke islame. Ke kulturë islame. Se natyrisht edhe ti i landurët, edhe ti pastrohesh me sapunin që e kem su prej atje. I mban të atjerat. Po, do të me bën një ndarja aty, që është feja, që është kultura. Kultura islame ndërtohet mbi temelet fesë islame. Mm-hmm. E tash këtu pa hynë në detale, mm-hmm. është mirë që opinioni, këta mm-hmm. që na shofin neve, që na shikohin, që na ndigjojnë, mm-hmm. kur të flasin për islam, le të flasin komplet, me feje, me kulturë. Jo, unë du kulturën islame, po unë du në kulturën islame. Po unë nuk du, thot, në gjami, qka të shkojnë gjami, unë për bajram të shkojnë gjuma, bide me shku peser, jo se jo, e tjera, tjera. Këtu le qenë qeshë që ata që ashtë mirë mundal në ta qeshë, që edhe me qenë ma objektiv, se kultura është ma gjënë, dhe shqiptare, kanë kulturë islame, ka, mjaftë ka kulturë, edhe ka kulturë islame shqiptare, kësaj mund t'i thush. Po nuk mund thush fe islame shqiptare, se edhe kjo herë në të gjohet, edhe unë e quaj një keqëpërdorim që rrjedh nga imitimi kulturu. Ka krishterim rus, ka krishterim sërb, ka krishterim e tjera. Në islam mm-hmm. nuk mundet ashtu. Islami është islam. Feja islam është feja islam. Po, profesor, nëse kishte harmonime mes këtyre të dyrave, atër pse ishte nevoja sot të dalë një levizje për mbraktisjen e fesë islame. E kjo është një çështje tash kritike në vetë si që unë kam mendimin tim për këtë. Cili është ai? Mendimi im është
si teket një grupi, një turme njërzish i teket, edhe të dalë të deklaroj që unë do të talon këtë feje, edhe nuk din ku do të shkoj. E para që duhet të bëj. Përveç kësaj, edhe të iftoj të tjere të praktisim. Jo, përveç kësaj njëra vet, aj okay. Që del për para, lëvizje nuk i thëmë unë asaj. Se lëvizje nuk është. Qëfar është? Lëvizja duhet të ketë program. Duhet të ketë njëri shtyllë që e ka hartu programin, edhe din që ka kërkon, edhe din ku do të shkoj. Pra në si lëvizje nuk e quj, po qashtu i thonë, ta shumë për njëna ka më rastu. Pa e qua një tur më shumë. As fetar, as komtar. I kanë dru të dyja, i kanë gatru, njënën me tjetër. Puna parë që duhet të bëjnë dalimin, qëka është feja, qëka është ideologjia. Se tash, feja do në libër të shenjtë, do në tjeshtë një feje. Edhe shko ku të dushti, bën e feje në cilin dush, po i ke vetëm tri botës. Nuk do në tjeshtë musliman, nuk ka nevojt dalësh në rrugë bërtasi që unë nuk jam musliman, nuk e du muslimani, nuk e du kitë, mbështetet në njërës tashe, ky njëri ka bon kështu, nuk e du pse ka bon ky. Është një iracionale, është një tasquja, është një farë aktivitet, iracional, por me pasoja, është me pasoja. Fillimisht është anti-islam që nëzit u rejtje. Me pasoja për kënd? Me pasoja është për kombin. Për qëtë kombin? Për kombin. Okay. Për shqiptarët me pasojat mëdhaja. Për fejen, as pak s'ka pasoja, sepse feja ka temelin e vetë. Feja ka Kur'anin, krishterimi ka Injilin, ebreizmi ka Tevratin. Është shumë konstruktive ka qenë prononcimi i kishës katolike, që më ka radhë shpet tash, ka, nuk e di, mund të ketë ditë rja, që ne, kisha katolike, nuk pranon individ që thiren do të kthehemi në fejen katolike, e cila urren fejen tjetër, sepse kisha katolike, unë tash i thonë feja krishtere, edhe feja krishtere nuk i pranon njerëzit që urrejnë tjetrin, se njës një mështë e qartë ajo. Po tash me këta turmat e njerëzve nuk është mirë me humë shumë ko, po këta zërat du të mësohen, du të imësohen ata. Thirën historian, thirën ku diqëfare, me do farë ata bagaj në vetë thonë e kemi, kam punu këtu, kam punu aty, për mendimin tim nuk meritojnë të përmenen as emrë, as veprime si veprime. Mirë po prononcimi do të qetë, që opinion që do të adi, do të dish njëherë, në cilin feje je, në që se ke qenë, mund është të ndrojsh, po do të tregojsh ku shkon. Te e para, tash unë nuk e pranoj paganin, paganimi nuk është feje, po është primitivizm. E tash në që se do bashkë burimisht, do të kthehesh në primitivizm në shekullin e dytë para erës reje. Aja sa i thonë të kthesh, 2100 vjetë për para. Sepse nga shekulli i parë, që bohën tash 2000, ku jemi, 24, ka krishterim. Krishterimi ka burimet monoteiste. Qëtër punë është mande që ndarja e shekullit 11, unë aty kanë vunë ku finin teme kanë vunë, jo, nuk e kanë vunë. E ka vunë shkenca, e ka vunë dija. Që krishterim lindor për endimor nuk ka në praktik, por në teori e kanë bënë se krishterimi është i Palestinës, Jezu Krishti, Hazreti Isa është i Palestinës, po të ashtë që janë bënë, që janë bënë, nuk është dirtë i jemi, a studiusit tjerë mund tjetë dirtë i atyne, ata letë merën më atë. Mirë për shqiptarët nga shekulli parë jënë të krishterë, nga shekulli parë, dirin shekullin 14. Në shekullin 14, shqiptarët bëhen shqiptar, bëhen të krishterë edhe musliman. Si të krishterë edhe musliman, njën deri sot e këtë ditë, edhe kur farë pengese nuk kanë pas. Por nuk kanë pas pengese sepse kanë ditë qëka është krishterimi, qëka është islami. Tash, kur janë përmbys, disa vlera janë përmbys këtu, që nuk e din qëka është feja, qëka është ideologjia. E kur nuk e din qëka është feja dhe ideologjia, atër ti e përzinë. Kur e përzin fen me ideologjin, ideologjit janë idet njerëzve. Fejet janë libër të shenjt. Libra të shenjt kanë përfundu në shekullin e 7. Me Kur'anin përfundon cikli, që në literaturë gjithë kush e din, kurse për individ ose për grupet ndryshme, duhet së pari të lexojnë Biblin njëherë. Është në gjuhën Shqipe, është në gjuhën Sërbe, ato që nuk dinë anglisht e gjermanisht e tjera.
në Shqip është edhe në Sërbisht është. Historinë e kishës duhet ta lexojnë të 7 vëllimet. Është përkthyer Shqip, është 7 vëllime. Ti lexoj ato, mandej mund të biseduaj për feje. Nuk mund të biseduaj për feje sa unë, a mund të biseduaj për astronominë ose për fizikën. S'mund të biseduaj sepse nuk e kam asnjë lidhje. Edhe njeriu që s'ka pas feje dhe nuk ka burime të fejes, nuk i din, asnjë nuk i din, të paktën duhet informata të përgjithshme për të tre librat e shejt. Katër janë, po i katërti janë psalmet e Davidit, qartë. Nuk janë në nivel të Tevratit dhe të Injilit dhe të Kuranit. Po të paktën për këta të trija, rajoni islam duhet të ketë një hurim ma tepër për çështjet islame. Këtu e lidh Kurani. E tash, qartë. Në qoftë se Kurani nuk din, ose nuk din ose nuk do të lexosh, edhe thu ky sillet kështu edhe unë do ta leje. Po opinionin dhe rahat, opinionin mos e shqetëso, se është një unë e quaj tendencë, prandaj i thash, është veprim iracional për të nxit, konflikt, për të nxit urrëtie, ajo dikujt i duhet. Shqiptarëve nuk u duhet fare hiç. Muslimonëve dhe ma hiç, po e ndava çështjen shqiptare për muslimanëve. Okay. Se çështja islame ka Kur'anin, e i kanë rregull, kurse çështja shqiptare mund manipulohet. Edhe i sjell dëm. Për mendimin tim sjell dëm, edhe aty duhet të pasojë. Nuk ju duhet shqiptarëve asesi. Kohëve të fundit kemi parë edhe iniciativën, diskutimin për themelimin e sovranitetit të urdhërit Bektashi. I duhet kjo shqiptarëve, na duhet edhe një mendim nga ju për këtë çështje. E kam një mendim edhe për këtë unë. Nuk është e re kjo ide. Nuk është e re. Po unë nuk dëshiroj. Kush e dha këtë ide? Unë nuk dëshiroj në të shkuajt në shkallë të larta sepse nuk e kam kandarin që më mrin atje. Po si ide e shekujt të tërë janë harxhuar këtë ide. Është e shekullit 14. E cila vjen nga Haxhi Bektash Veliu. Haxhi Bektash Veliu do të ketë qenë njëri me autoritet, do të ketë njëri i devotshëm, do të ketë qenë njëri i sinqert. E mendoj ashtu. Kurse mbas atij, mbi bazën, mbi shpinën e Haxhi Bektash Veliut, është ndërtuar teoria e bektashizmit. Megjithse kleri i bektashinëve deklaron që nuk është pronë, nuk është kanë qenë iniciator i kësaj deklarate. Jo, nuk ka qenë. Dhe është vetëm e kryeministrit. Jo, kanë qenë mbas atij, mbas Haxhi Bektashit e kanë ndërtuar teori. Po. E kanë ndërtuar teori dhe e kanë pru deri në shekullin 19. Edhe në shekullin 19 tash përafërsisht tash sa se nuk kam hyrë shumë thellë. Po çfarë baba Edmundi thotë që është vetëm ide e kryeministrit, nuk ka të bëjë diçka me të personalisht ose me paraqitjen. Jo, është ide e kryeministrit. Për mendimin tim është ide e kryeministrit. Sepse në shekullin 19 duket më ka ndodhur që Turqia i kanë djeg si shkollë iracionale që ka filluar mbas Haxhi Bektash Veliut të përzihet edhe në Kur'an. Edhe ka një përzihje shumë brutale e ka. Tash nuk e di, a kanë më shumë bektashit, a kanë më shumë Elamit e Kaderit, janë ata 12-13 shkollaj, nuk është një vetëm urdhri bektashit. Janë 12 urdhra janë që i ka përmend edhe i ka studiu Çehajiçi. Çehajiçi ka botu një libër për shkollat kështu sufiste islame. Këta janë shkolla sufiste islame, nuk janë shkolla juridike. Shkolla sufiste, në të më dhe shkolla filozofike. Shkollat filozofike kanë shumë pak kanë elementet fes, islame, që këta shkollat sufiste. Të gjitha. Mas shumë t'i kanë kapital të librave, ose të shenjt, ose jo të shenjt, po të librave të ideologjisë, edhe kanë ndërthur, e kanë kombinu me krishterim, e kanë kombinu me ebreizm, edhe me kultura populore. E tash, me thanë sot që ideja është e kryeministrit, mu nuk mund të mbindë, se nuk e besoj ata, sepse rënjët janë më njëherë mas Haxhi Bektash Veliut, ka kalu shekulli 16, 17, 18, edhe në fund, unë prandej nuk e lënë idejën e kryeministit, sepse bota e ka bën Tiranën, krye gjyshat, dhe më thonë qerdhja kryesore e bektashizmit, botëror. Pa. Botëror. Nuk është e rastit kjo, unë prandej shkojmë atë tje. Edhe në shekullin 20, një autoritet francez, unë vetëm emnin e di dhe kam pa një sinë bibliografike, nuk kam marrë të lexoj krejt, ka shkru letër publike
do ta citoj kështu, otvore në pismo Bogu, letër të hapur Zotit, preko ovako ishte, preko Svetskog centra bektashizma u Tirani, do më thonë përmes Tiranës, i dërgon letër Zotit. A mund të flasështu për feje? Jo. Për ideologi, po. Ideologi e ndërtuar, mbi Haxhi Bektashin, ati i Zoti i falë gjenetin, se nuk besoj që të këtë qenë kështu. E ta shkëta tjerët, ta më nëvime, këta në mipullime që i bon, edhe ajo për mendimin tim, është një hap irracional, është i rezikshëm për, jo vetëm për kombi shqiptar, është i rezikshëm për njerëzimin, sepse njerëzimi sa ma shumë të vej dorë, të vej dorë njerëzimi, të vej dorë në Tevrat, të vej dorë në Injil, edhe të vej dorë në Kur'an, aq më tepër e vështirëson edhe bën kata kështu nxit themelimi i këtij shteti do të prekte direkt librat e shenjtë po librin e prekin e kanë si. nuk dëshiroj të hyj atje okay. në Kur'an e kanë në Kur'an nuk ka okay. Kur'an nuk ka kurse në Injil ka prandaj thashë le ti lexojnë un beslidhja ka dy botime okay. të Injilit njëna është beslidhja tjetra është ka tjetër titull, dy botime janë Shqip, edhe janë do libra të vogël, që më kanë shërby mu, edhe historie kishës më ka shërby, të formuj konceptin tim ta kem të qartë, unë që ka bëjë. Okay. Unë bëjë qartë. Krishterimi është krishterim, ebreje është fej ebreje, islami është feja islame. Islami janë bështetër në Kur'an, nuk ka, si me ndonë Haxhi Bektashi, se unë, mas je përmenda dhe kam borgjë dhe kësisë qarim, që i thash, kanë vunë dorë brutalisht. Po, profesor, me që përmendët pjesën e shkolla... Ndë largë mu pa ani, unë edhe aty kam, diçka kam, po, unë do. Me që përmendët shkolla sufiste. Ana, sot son kjo që edhe në Kosovë mund të kemi diçka të tilë të ngritet komuniteti i tarikateve të bëjt diçka të ngjajshme? Shumë letë mund bëhet. Në që se qëndronë mrapa ndë një strukture fort, politike, destruktive. Ndë një politikë e fort, destruktive, shumë letë mund bëhet. Provat kanë qenë vitet 70, 80, bile unë një prove kam edhe shumë ma tre, në vitet 2008-2009, kur Parlamenti Kosovës diskutoj për 7 feje, 7 feje, tër bota ka 3 feje, në Parlament Kosovës hynë i diskutojnë 7 feje, edhe u refuzu për shkak të qiktin e tarikateve, se kur erdhë puna, kur e përmendën, si ishte formulua ajo teoria, që feja islame, feja krishtere, katolike, ortodokse. Këtu është një, krishtere jam ta. Po mirë tash, i kanë numrua ta, ka qenë punë parlament dhe diskutu kjo. Islame, krishtere, katolike, ortodokse, bektashije, kaderije, tarikate, po shtatë. Edhe kur erdhi tarikatet, një prej parlamentarve, tha, që kjo qka është? S'kishte përgjegje. Tha, qka nga kjo tash? Bashkimi tarikateve, feje. Kjo tha kthehet. Edhe u kthy, edhe sot e këtë dit, nuk e di mirë vitin, ka qenë 2009-2010. Sot viti 2024, ai ligj në parlament më nuk ka dalë, sa di unë. Nuk ka, po dhe në qofë se del, do tjetë skandal në qofë se parlamenti e miraton. Bota ka 3 feje, Tirana i ka bon 4. Se tash unë e kam këtë përcaktim, unë e kam me Tiranë, Prishtinë, me qendra kështu, qyteteve. Po. Se për opinioni është një, populli është një, feja është një. Po. Mirë po, Tirana ka 4 feje, zyrtare. Nuk bëhen fejet me deklaratat astë juristëve. Juridikisht, ndoshta mund të bëhet me një numër caktuar të nënshkrimeve. Jo, nuk mundet. Feja nuk mund bëhet pa libër të shetë, pa pejgamber. Në kriterë shëriatike apo laike? Jo. Sepse është diskutuar dhe në Kosovë që të bëhet një fe shqiptaria, të mbledhen disa nënshkrime dhe bëhet numri caktuar i kërkuar juridikisht? Sa i thonë me palavra, me juridike, me ligje dhe me deklarata, nuk bëhet feja. Unë këto insistova në fillim, grupet që dënë të bojnë ashtu, do të parën të daloj qëka është feja. Feja dënë pejgamberin, le të thotë profet, mu nuk më pengonë. Pa është pejgamber, se zati kuptimin e kanë të afërt.
librat e shet, Tevrati, Zeburi, Injili, Kurani, janë libra që kanë emra, edhe kanë bartës. Jashtë këtyne, janë ideologji, ti me ligje, me norma ligjore, mund bësh një ideologji, po emri feje mund të akon kjo. Me gjithë se ka hapsirë këto për diskutuar, ndoshta dhe pikën nuk mund t'ja vendosim e njëherë, ndarim të kjo pjesë aktuale për fund, sepse dhe minutat për na shkojnë, profesor, dhe na intereson mendimi juaj, spaku, që ta përmirësojmë, të marim këshillën tuaj, ku gabuam ne, që të mos vim në gjendjen e Shqipërisë dhe Kosova, hipotetikisht themi, ku gabuam si komunitet musliman, dhe qëfar mund të bëjmë, ta parandalojmë, të mos vim në gjendjen e njëjtë, që t'jemi autokritik pak. Duhet me qenë autokritik. Pa. Në vitin 1998, Tirana ka miratu ligjin për fen e katërt, Bektashije. E ka miratu se ishte shtet. Kosova nuk ishte shtet, 98. Edhe Kosova ka bon, edhe Macedonia ishte shtet, por nuk bon asnjë reagim që e keni gabim. U ka taku. E kanë pas obligim. Komunitetet, se ta shumë e komunitetin ma shumë flenë, është bashkësi kjo. Okay. Bashkësia islame, e Shkupit, edhe e Prishtinës, nuk e kanë bën prononcimin që distancohen, që feja dënë libër të shetë, bektashizmi nuk ka libër të shetë, ka poezit edhe ka ilahit e Haxhi Bektashit. Këta nuk e bën punën e vete, aty ka gabu. Edhe tash ka rrezikun tjetër. Rreziku tjetër ka ardhë, shtet Bektashin Tiran, nesër mund të bëhet në Prizren. Po, kushtet e Tiranës i plotëson, sa ka Bektashin Tiran, atë që ka Melamin në Prizrenës e në Mitrovicë. Po, tash mos i gabojnë këta shifra, se nuk u kam hikti në punëve. Pa, nuk ka, po, jak është Qehajiqi, Ekrem Qehajiqi ka librin për shkollat sufiste islame, ama jo misticiste. Po, thë shkolla sufiste, unë ata kam pranu të ati. Misticizmi nuk e pranoj, se misticizmi është të bësh diçka ta kamuflojsh. Si mos a marrin vesh tjerit, në Islam nuk ka ashtu. Në Islam janë këtë të qarta në Kur'an. Edhe në fjalë pejgamberit janë të qarta. Kurse ai sufizmi o tjetër, sufi mirë mund ta zhvillosh ti atë mendimin tënd, po edhe mendimi ka një kufi e ka. Kur të shkelish ti këmbën time, ta dish më nuk është liria jote. Se më ke cënu mu. Është një kesë përdorim për mendimin tim i demokracisë dhe i lirisë. Janë, thot, njerëzit të lirë, të flasin që ka të dunë, veprojnë që ka të dunë, jo nuk është ashtu. Njerëzit duhet të flasin, edhe duhet të veprojnë, ashtu që ka duhet, jo që ka duan, jo që ka duan. Ajë dunë një veprim shtazor të abaj. Ky kojshia i këti nuk mund të aduruhet veprim shtazor. Prandaj ajë tash e ofendon këtë, bëndëm këti nuk ka liri ma. Këtu do tje drejtsia. Drejtsia, unë insistoj në këta shpreje, unë të ashtë, ma tje për nërra si filolog mbje këtu. Në Kur'an nuk përmendet fjala e tolerancës. Me toleru, dhe më thonë, ti me mduru mu, unë të qkeli ty, ti të mdurojsh, nuk është në Kur'an. Kur'an është adl, adl është drejtsia. Edhe në Kur'an nuk ka barazi. Edhe kjo mos të vi që u di dikujt, nuk ka barazi. Se Kurani thot nuk janë të barabartë. Ata që nuk din, edhe ata që din, nuk janë të barabartë. Ai që din, edhe që nuk është i barabartë. Nuk është i barabartë gruja edhe burri. Teorinë e kemi zhvillu teorinë, burrat janë barabartë me gratë. Nuk janë të barabartë. Nuk janë të barabartë. Me Kurani nuk janë. Me teoritë njerëzore i kanë bën. Që të mos kesh kuptuar, në kuptimin e përgjegjësive, nuk janë të barabartë. Po, kuptimin e përgjegjësive dhe të forcës. Po. Kur vjen puna në front, nuk shkon gruaja, u shkoj unë. Shkon ti, kur vjen puna, shkoj te drut në mal, do të shkosh ti, nuk shkon gruaja. Jini të barabartë ajo. Merr edhe gruaja çu atje. janë disa gjëra që unë nuk më flejnë, edhe obligimi jam është një farë detyrë, përgjegjësi edhe mendoj që edhe kam të drejtë. Edhe e shpre lirë që mos shkall tjetrin. Edhe nuk du të leju a tjetit shkall të unë. Nuk guxon ai tash a tjetit, a janë shti lirë, të flasë diri aty, ku nuk më ofendon mu as fejen, nuk më ofendon as kombin, nuk më ofendon as familjen. Ta në qëse dënë mund më ofendoj familjen, të më shëndroj mu në numër një,
grunë time, numër 2, ose tytë numër 2, ti të marrësh një fëmijë dikujt. Kjo është shkelje e identitetit, është shkelje e dignitetit njerëzor, edhe njerëzit konstruktiv, çarqet konstruktive, unë mendoj këta gjëra nuk duhet t'i përballë, nuk duhet t'i lejojnë. Duhet më përballë me ta sinqerisht. Është shkelje e dignitetit, është edhe drejtës njerëzit. Kjo është shkelje e drejtës njerëzit. Ja mohon ti një njeriu që do të vijë një jetë, ja mohon babën, ja mohon nanën. Ja jep babën e nanën me shifra. Baban, prindi një, prindi dy. Kjo është shpije drejt katastrofës. Unë prandaj unë në fillim thash janë do veprime iracionale që shkojnë antifetare, antikomtare dhe antinjerëzore. Kjo se është diçka atje, për unë jam gjendje me diskutu që kam takon mu. Nuk dëshiroj me hynë shumë gjëra kështu, po prafërsisht janë që që këta mendimet e mija që... Me këtët fundit që ta të përmbyllëm ishte e bukur, kështu që ju falenderojmë profesor që një dhatë gjitha këta me ne. Sot ju shpërblet. Faleminderit. Dashur miq, ishte ky emisioni sotëm Z Podcast. Ne me kaq e përmbyllim duke uruar të keni kaluar çast të këndshme. Gjithashtu përfund ju ftojmë të na ndiqni në rrjetet tona sociale Bashkia Islame e Kosovës në YouTube dhe Facebook Z Podcast i radhës ku mund të ndiqni të gjitha emisionet, shkëputjet e të tjera. Na bëni like, follow, ju mirpresim të premten e tjetër. Deri atëherë, selam aleikum, natën e mirë.